Ndërrin makina lëvizje mamografisë pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec, makinë kjo, e cila kryen turin e saj dy javorë në çdo zonë që nuk ka mamografi stabil, një projekt ky i realizuar nga Ministria e Shëndetësisë. Fioralba Bajrami, teknike imazherisë, është prehur për mikrofonin e televizionit Sot Shtat se kjo makinë lëvizje ka mbërritur në shtetin e Pogradecit ditën e martë, ku edhe interesi nga ana e femrës ka qenë i lartë, por brenda ditës nuk mund të realizohen më shumë se 15 vizita. Njoftën nga mjeku i familjes për të kryer mamografin, është do të funksionojë për zonjat që janë në qytetin e Pogradecit, si në Rrethina, në Fshatra. Do të vendoset një ditë e caktuar për secilin prej zonave. Mjeku i familjes do të informojë, nëse ndonjëra prej zonjave ka probleme me gjirin ose ajo mendon se mund të ketë ndonjë problem me gjirin, të kontaktojë me mjekun e familjes, i cili do të vendosë një datë për të ardhur dhe për të vizituar. Ekziston domethënë një limit për ekzaminimet, 15 mamografi në ditë. Ndërkohë që zonja kur të vijë për të bërë ekzaminimin, duhet të ketë me vete kartën e identitetit. Është vetëm mjeti identifikues që i duhet dhe asnjë gjë tjetër. Do të qëndrojë mamografia për 2 javë deri të premten tjetër, mbi moshën 40 vjeç. Është si protokoll 40-45 vjeç, ndërkohë që zonjat të cilat kanë histori familjare, kanë probleme me gjirin, kanë kryer një ekzaminim ekografik i cili ju ka drejtuar për një mamografi pasi kanë pasur ndonjë fibromiom apo kist apo gjëra të tjera për të vlerësuar, mund dhe nëse janë poshtë moshës 40 vjeçare, pranohen, mbi 35. A është kjo një shërbim falas? Po, është një shërbim i cili ofrohet falas, ka disa vite që operon, diku te 6 vjet që operon këto mamografi të lëvizse. Makina lëvizje mamografisë do të mirëpres çdo femër duke ofruar shërbim falas, pasi është një fushat sensibilizuese për ndaluese e kancerit të gjirit. Nëse smundja do të zbulohet në kohë, mund të kurohet, duke shpëtuar kështu jetën e femrës.